ndryshe një orë dhe si tigra të zi dhe se e mori këtë emër, si u emërtua, si e mori këtë pasqyrë që e ka dhe sëtë? Po, fillimisht, më lërën të spigoj pak shkurtimisht, ndoshta, fillet i ka në Asharev, ku Bekim Berisha Abeja ka pas projektin dhe propozimin për me e kriju një njësi speciale. Ka fillu atje në fillim dhe më vonë e kena vazhdu, do me thonë, në Obri. Qysh atëhere, me propozim Suleman Selimit edhe Tabejes, kishte qenë, se unë nuk e kam ditë, po kishte qenë veç i propozu me dhe emri, do me thonë, Adem Jashari. Po e thamë nuk e kam ditë, sepse gjatë krijimit njësijës tonë është vra Abeja. Ka ra dëshmorë në Unik dhe do më thonë ne e kem prit me ardhen në njësijën tonë prapë dhe atëherë kam pyqë Suleman Selimin, kam thonë a ka mundësi atëherë, se halë nuk është përmend emri, do më thonë një vetëm ushtrimit stërvitit kam pas fillu, kam pyqë Suleman Selimin, thonë a ka mundësi, mi alon emri në Abejes, më ka thonë jo nuk ka mundësi se Abeja ka propozu me pas emna dhe mjashari. Kjo do më thonë emnin kështurje dhe sa i përket emrit. Sa i përket sa gjigonte, ato besoj që e vlerëson populli, po nëse me ndoni me numra... Po, kështu... Po, nëse me ndoni me numra... Qfarë kanë qenë pas edhe moshat më prezente, pas edhe kjo është një detaj interesant. Po, mosha ka qenë dikun mes prej 17 deri 23-4 shumica është fjalla. Prej 17 deri 23-4 shumica e ushtarve, po, brigadës, po. Kanë qenë, domthonë, në shumicë, mujë me thonë 80% kanë qenë natë mosh, kurse të tjiret kanë qenë pak më të moshuar, ku kam qenë edhe unë pak më i moshuar. Nër 30 vjetë. Nër 30 vjetë. 20% kanë qenë nër 30 vjetë, nërmjet 25 vjetë dhe 30 vjetë. Sa i përket numrit, qëllimi, po e thamë për herë të parë, ka qenë me qenë në 111 ushtarë, gjithë zbashku, i kemë refuzu ndo 7200 që i kanë ardhë mu registru, si kam plëcu kriterët dhe kushtët, dhe kurse kemë mërijat numër me folë drejten. Kriterët kushtët kanë qenë? Kushtët kanë qenë... Një nga që përmendës shumë, është shiku edhe fakti se më basë mu së është veç një djali familjes, dhe kjo aspekt është shiku dheri në atë pikë, një nga... Jo, ato i ka shiku dikush tjetër. Na mas pari kemë kërku për gjitha brigadave me i dërgu djemtë matë mirë që i kanë me na i propozu ata. Dhe na kanë kalu në për trajnime të ronda, në trajnime kryesisht fizike, po edhe psikike. Kështu që ato kanë qenë kushte, do më thonë që kemë vlerësu na si oficer trajnime, kemë qenë disa aty, dhe shumica për i tyne edhe janë largu vetë në fëqysh në fillim, kanë thonë në nuk mujmë, janë këthynë për brigadat e veta, kryesisht kanë qenë, kushti kryesor ka qenë maspori me qenë ushtarë dikon, pastaj me arë të na. Sa i përket prapë numrit, nuk e kemë mërijat numër 111, në një farforme e kemë mëriji se kanë kaluna për tjera brigadat disa dhe pas ushtrimeve dhe pësa si kanë qenë, Por jo të ju. S'kina do është mi këthy në mi marë, jo për në arsyje, po kanë qenë të mirë se ordën edhe në tjera brigada. Zati Qëllaku, një brigad me edhe 17 vjeçar,